Liria, bashkësia lokale, ka pas shumë aktivitete. Ne kemi bërë themelimin e klubit të mundjes, 1976, mandej 1976 themelohet klubi. Do të thonë, e mbani mend Gazi Babën, po gjithë jetën, do të them. Po këtë unë jam afër 80 vjet jetë. Vetëm shifnja këtë. Këtë unë e kam shkruar në 1900 2000. 2000 në shtru kjo gur janë prej asaj kohe. Prej asaj kohe. Mirë, po mandej ujtin para një 15 vjetëve e futëm këtu. Edhe tash ka mbet ajo vija ku ka qenë. Po, vija po, begatona humër. Po, përshëndetje. Si je? A je mirë? Si kalon? Këtu kjo punë e parkingut të shkolla, e shoh që është një pjesë këtu ne parashohim një parking. Shkolla është zërpumë. Është zërpumë. Edhe këtu nuk u zgjat kjo problem i kësaj, disa herë kena bërë kërkesa, nuk është shpreh ajo. Shiqoni tash njerëzit që i marrën tenderët, për të ardhmen zoti kret kryetari i ardhshëm i ju, që të mos vinë njerëzit që nuk kanë profesionin e vetë, vetëm e zhvend, si çka u bën njerëzit e. Do thonë, kështu e kanë shtruar. E, nuk munden me hina për shtëpiat veta edhe këtu po i larg. Aha. Edhe kjo është një mjerim, kjo është një gjynah i këtij popullit, kështu që Pastaj edhe pa pastërtia. Pa pastërtia, ashtu. Nuk i long kush këto rrugë, nuk i pastron kush, që kjo është gjynah para shtëpisë të jetë ky bërllog. Ju lutem në të ardhmen të keni në plan të lirohet ky uzurpim. Kjo është vendi i popullit, vendi i fëmijëve tona, vetë nuk mund ta gëzojnë, të gëzojnë njerëzit që i bojnë uzurpim. Komsorë, të shumë mirë kanë qenë këto. I hoqën këto. Edhe ka ku shkuar, ka muru, ka do se di. E, jemi në qendër të Shkupit. Na u ka cënuar drita tona me hina për shtëpia tona. Edhe i njerëzit ecin nëpër këto rrugë. Tash ju kur filloni me punë, a punoni, a s'ju vinë gjynah tash për këtë popullat, kështu që na për shtëpia tona s'do në hip, ja, që në pusit. Ka do të kalon komsor? Ka do kalon, që edhe unë mendoj ka do hym në të. Nuk mundet me kalu këto. Dalim andej. Kjo është një mjerim i kësaj popullate. Për mjerimin. Unë vesh çorapin e kam ujë komplet. Kjo është një mjerim i përditshëm që e përjetoj. Sa i përket planit global urbanistik 1976-77, time për ndërtesa, ndërtesa datin e kanë gjellë të shqipëti. Fitore, këtu e kemi planin e mirë për kalim nën toksor, edhe krejt kjo zonë bëhet një shesh, sheshi Liria, e kemi qujtë si propozim pune ta lidhim Serovën me Gazibabën, plus parking nën toksor, edhe është i realizueshëm, se të njëjtin projekt e kanë realizu qytetet këtu për afër. Kemi testu gjitha variantat, e di që kam angazhu arkitektët më të mirë në botë për këtë punë, i kanë analizu edhe me i shtu korsit, nuk funksionon edhe, dhe në vetëmja mënyra me kalim nën toksor edhe shesh mbi, edhe prandaj isha edhe në Ferizaj për ta pas si e kanë rregulluar atë punë.